E vërteta dhe një mirë, ndaje. Dhe një më gosë më parë. Okay, e vërtet. E shumë herët për një. Meri! Unë mora veç teke shumë shoqe Dejan. Në Loj, do jeni po prapë shoqe apo do jesh konkurente? Që do thotë Dejan? Do e shoh konkurente ku e mendoj jo të drejt. Pse jo? Ok, hajde, hide. Hide. E bërë gëllën dhe. E di të jesh e drejt për drejt ka kosto, po jam e sigur që do përgjigjej njësë asë. Hajde zamra, se hajde gacmon, po hajde. Unë jam bastard, më shumë. Jo, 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 për shtypjet e para, para la, pozitive, pozitive, dashur e sjellshme. Faleminderit. Sillevi. Prisja ndaj kritikë azh. Zajevi. Si s'mbien e mund. Opa. Erjola. Erjola. Do të ndej për primer. Zoni po shoni po. Se ti Ervin, ti vini dhe po ti ç'a mendon? Kë banor shikon më të fort nga jashtë që ke parë, do më thëmë, parë se... Nga jashtë, nga jashtë, nga jashtë, nga jashtë, nga jashtë, nga jashtë, e thanë klip, e thanë klip. Një sekund, këtha, për ty? Po, për normal. E the për ju? Jo, mërjo, tha atë vajzën, vajzën. Këtha për vajzën. Jo, bëj një pytje tjetër të mos... Jo, jo, do të informacion. Mendoj se po, se më dukesh pozitiv. Po kam pozitiv, se. Vazhdo, rrëtë bolle. Hide t'i. Hajde. Ta të rullosim pak, jo të njëtët persona. Bravo, fix. Jebi dhe po. Qaketi, kejë magnet tapash. U të rullosim e në shishja. Magnet tapash. Ka manipulu. Dea! Emrat e atyre. Si një djallë, okej, rikëthemi në mos i bjerë me top. Kë kësë fantazuar seksualisht në shtëpi? Do betohem? Okej, gjëja më kryetor që jam shonë. Po pse mas i një të futka? Do da jemi të mos i bjerë me top. Do da jemi në vizion. Një qka sa vana seksualisht. Sa po më kujtoj e vizion. Ești një shishe! A, Liza! Staj, keqa! A, Liza! Okej, okej! Ishte fort, ishte fort! Misioni një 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 njës po shkodok! Jej qmen! A, jull, më zhë! A, jej qmen! Jej qmen! O, dea! Maj, maj më nëmoni se ti... Realisht e pak njështër, se ti e di që unë nuk është kam frikë të temat të po. Realisht, në këtë një javë nuk kam patur asë një moment që kam patur një fantazi seksuale. Asë një moment. Ta pësoj për sotë. Nuk e të një qëka. Qoftë se bëra pytje në... Jo, e në pësoj. E di që shko me, e ke përpa. E bëra pytje nga që mora shkas nga emisioni që kam patur, po për këtë ke atraksion. Këtë nuk mund të mos më tuash. Ta një burë të biri rama tjetër, hajde. Një pytje pa të tjetëra. Nuk le imë, nuk le imë. Nuk le imë, nuk le imë. Nuk le imë. Nuk le imë. Nuk le imë.